Arestohet i moshuari nga cmoj seksualisht të miturën policia zbar detajet. Policia Tiranës ka arestuar ditën e sot me një 62 vjeçar pasi dyshohet se ka nga cmoar seksualisht një shtetase të mitur vetëm 15 vjeç. Policia Tiranës ka vënë pranga një 62 vjeçar pas denoncimit të prindërve të një minoreneje. Burimet zyrtare bëjnë me dije se specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policis nr. 1 bën arestimin në flagrancë të shtetasit PC 62 vjeç. Kjo pasi dyshohet se 62 vjeçari ka ngacmuar seksualisht një shtetase të mitur 15 vjeç. Policia ka referuar materialet hetimore në prokurori.